25 vjeçari Arlind Kaçirani është ftuar nga Universiteti i Shkodrës për një leksion të hapur në lidhje me kërkimet e tij shkencore në Universitetin e Jellit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me përfundimin e gjimnazit në qytetin e Lindis në Shkodër, Arlindi shkoi në Amerikë me një vizë studentore. Pas 5 vite studimi në New York, ai prej 2 vitesh po vazhdon studimet dhe kërkimin shkencor për të mbrojtur doktoratën në fushën e inxhinierisë kimike në Universitetin e Jellit, një nga më të njohurit në Amerikë në fushën e kërkimit shkencor. Fusha jeme e studimit është në inxhinierinë kimike. Ne implementojmë metoda statistikore, matematikore dhe fiziko-kimike në studimet tona të punës shkencore. Të ardhmen unë mendoj që dëshirë kam që të rri në botën akademike. Besoj, shpresoj që të kem mundësit e duhuna ose në vendin ton ose në SHBA për mundësi punësimit si profesor ose si studius shkencor. Studimet universitare, thot Arlindi, nuk mund të kuptohen për kërkimin shkencor nga ana studentëve, pasi vetëm kështu ata mund të jenë aktivë dhe të kontribuojnë në komunitet dhe në shkencë pas përfundimit të studimeve. Puna kërkimore, puna shkencore është baza e studimit dhe sidomos gjatë doktoraturës ajo është guri themelor i gjithë punës tonë akademike. Dhe unë jam e fatit që jam në një universitet siç është Yale University, që ka një historik edhe një kapital shumë të madh edhe të pasur njerëzor, shkencor dhe akademik që me suportu inovacionin në shkencë dhe në teknologji. Jeta studentore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është gjallë dhe interesante, thot Arlindi, pasi krijon mundësi njohje me persona dhe kultura nga shumë vende të botës, me të cilët duhet të gjesh gjuhën e përbashkët sociale dhe shkencore, gjë që ndikon në formimin e studentit. Por në veçanti, studimet në Amerikë kanë krijuar mundësi për të njohur dhe komunikuar edhe me shumë të ri bashkomas që studiojnë në perëndim. Fakti që unë jam pranu dhe jam bërë pjesë Universitetit Yale, më ka njoft me disa shqiptarë tjerë shumë të rritun në për Harvard, Columbia, MIT dhe shkollat tjera elitare amerikane dhe angleze. Dhe në gjithata unë shaf një dëshirë që t'japin kontributin e tyne sinqert, jo vetëm në komunitetin cilin ata janë, por edhe në vendin për cilit vinë pra për vendin tonë Shqipërinë. Profesoresha Universitetit të Shkodrës, Aurora Dibra, thosë se përveç një përvojë shkencore, leksioni i hapur i Arlindit është edhe një përvojë jetësore për të nxitur të rritë shqiptarë drejt studimit dhe kërkimit shkencor. Shembulli i Arlindit dhe prezantimi i këtij leksioni sot do të jetë një spunto apo një nxitje edhe për studentët që aktualisht ndjekin studimet në universitetet tona shqiptare për suksese apo kërkimin e sukseseve pranë universiteteve evropiane dhe universiteteve amerikane. Nxitje e cila do t'i shërbej pastaj rikthimit të kësaj fuqie inteligjence dhe këtij kërkimi në shërbim të mirës së rajonit, të komunitetit në vendin tonë. Nga përvoja studimeve në Amerikë, Arlindi thotë se edhe të ri shqiptarë duhet të orientohen që heret drejt programimit dhe aplikimit të shkencave matematikore, sepse në përmjet kompjuterizimit dhe programimit ecën e ardhmja shkencës dhe teknologjisë. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sullo.